Në Shqipëri konsumojnë duhan rregullisht 780.000 persona, një fakt i studiuar dhe i bërë publik nga ekspertë të duhanit. Por ajo që nuk dihet është se në 12.7% të rasteve, duhanpirësit preken nga një sëmundje rëndë mushkërive e quajtur Spock, e cila i mori jetën edhe shkrimtarit të mirë njohur Dritro Agolli. Ne kemi pasur një studim 2011. Në një intervistë për Balkan Web, profesor Arjan Mezini, mjek pneumolog, argumenton se 30% e të shtruarve në spitalin e mushkërive Shevqet Ndroqi paraqiten çdo vit në spital me Spock në stat të agravuar. E përkthyer don fjalë për fjalë është akronimi i sëmundjeve pulmonare obstruktive kronike, kryesisht 80-90% janë ish duhanpirës ose duhanpirës akoma aktiv. Është një sëmundje që kufizon cilësinë e jetës, sepse i smuri gjithnjë më shumë don ka vështirësi në frymarrje, ka probleme me frymarrjen dhe kuptohet don që në një fazë të caktuar arrin dhe ketë probleme edhe me kryerjen e po themi atyre funksioneve ose aktiviteteve më minimale. Mosha e fillimit është mbas moshës 40-45 vjeç, ndoshta 50 vjeç, ka një minimalisht don një histori duhanpirje për 15 deri 20 vjetësh don duhet të jetë ke 30-40% shtrimeve. Pavarësisht diagnozës së provuar dhe të parikthyeshme që vetëm përkeqësohet me rritjen e moshës, të sëmurët kronik me Spock duhet të paraqiten në spitalin e mushkërive disa herë në vit, një sorollatje pa kuptim për të marrë një firmë specialisti që i mundëson marrjen e medikamenteve me rimbursim. Nuk ka nevojë sorollatën kaq shumë të smur, se kjo sëmundje nuk ka më kthim mbrapsht, duhet përfitojnë nga rimbursimi pa u sorollatur shumë, duke vajtur tek mjeku një herë në 3 muaj, një herë në 6 muaj. Çfarë fitojnë tek mjeku? Çfarë marrin tek mjeku? Thjesht marrin atë dosier status shëndetësor për të vazhduar me rimbursimin e atyre të famshme që quhen bronkodilatator ose pompat për zgjerimin e rrugëve të ajrit. Ajo që konsiderohet e gabuar për mjekët e sanatoriumit janë protokollet e vjetëruara me të cilat operon Fondi i Sigurimeve dhe Kujdesit Shëndetësor, që datojnë që prej vitit 2007. Në qovë se do përdorin dy bronkodilatatorë dhe jo të kufizuar në stade, do në si që rimburson fondi i sigurimit kujdesit të dëgëruar shëndetësor, që bën depresion ke mjekët e familjes që nuk mund të japin, pa mërësi sa i pacient duhet të amari, është vërë rej që në qovë se përdorin do në kombinimi i ri 2019, po themi që ka dalë tani do në i freskët, kur i thonë, këta pacient kanë bërë shumë pak acarime. Më rëndë situata paraqitet me të sëmurët në stat agravuar që i falen oksigjenimit artificial për të vijuar jetën, pasi mushkërit kanë pushuar së funksionuari. Sipas mjekut, shumica e tyre përjetojnë komplikacione të rënda nga mos oksigjenimi dhe niveli i lartë i dioksidit të karbonit në mushkëri. Kjo pasi shumë prej tyre janë të varfër dhe kanë të pamundur të blejnë aparatin e oksigjenimit dhe shplarjes së dioksidit të karbonit, që kushton afër 1000 euro. Ta janë pacientë që kanë nevojë për oksigjen të paktën 6 metra në ditë, ndoshta 24/24. Dhe shpeshherë kur është rritur ky dioksid i karbonit ka nevojë edhe për këtë aparatin që bën atë që se bën në mushkëra për të shpëlarë nga dioksidi i karbonit. Ka një kosto patjetër, unë nuk e di sa janë tamam, po diku ke shifra që thatë ju. Që ne dimë që popullata jon nuk është e pasur. E shumë veta do nuk kanë mundësi të ta sigurojnë, do ta mbajnë në shtëpi. Mos rimbursimin e aparaturës jetë shpëtuese. Qeveria e paguan disa fish më shtrenjtë në spital, ku detyrohet ta shtrojë të sëmurin e rënduar nga mos oksigjenimi, shërbim që në Gjermani kushton 8500 euro në vit. Ta që përfundojnë do në reanimacion. Në reanimacion kanë kosto akoma dhe më të lartë, që në Gjermani një pacient i tillë kushton do rreth 8500 euro në vit. Do i kërkoja Ministrisë së Shëndetësisë do që kjo gjë fillojë të merret parasysh do dhe jet një zgjidhje për rimbursimin, sepse është domosdoshme. Si për cilësinë e jetës, zgjatjen e jetës dhe uljen e kostos që paguan sistemi do për të grupa cilëndër do në këtë stat. Pra parandalojmë, më mirë parandalojmë se sa të... Pa tjetër, parandalimi është gjithmonë më i lirë se sa në kurimi. Por ndryshe nga Gjermania që ka si politik mbajtjen e pacientit larg spitalit duke ja mundësuar shërbimet bazë në shtëpi, çka ul ndjeshëm kostot shëndetësore dhe financiare. Në vendin ton, politikat shëndetësore po i përplasin gjithnjë më shumë pacientët në dyert e spitaleve terciare, që po përjetojnë një mbingarkesë pune që dëmton seriozisht cilësinë e shërbimit.